Cili nga banorët është më mos mirënjohësi? Ka qenë një moment kur jam mërzitur pak me Kiarën. Momenti kur Arbana e ka pyetur që cili nga banorët aty brenda të kanë ndenjur afër kur nuk e qenë mirë me shëndet, dhe unë kam qenë ajo vajza që e kam parë si vajzën time e Kiarën, që i kam bërë edhe supën, edhe i bëja të kosin me fruta dhe me arra dhe me fara, dhe aqo e të shtrati, dhe sigurisht Kiara ka pasur nga emocionet, nuk i ka ardhur ndërmend basë e emrin, po ka përmendur vetëm Mefin dhe nuk më përmendi. Dhe kjo gjë më bëri të ndihesha jo mirë. Ja thash këtë gjën, më tha pastaj që do ta diskutojmë sepse kam qenë shumë e ngarkuar, dhe ky ka qenë i vetmi moment që mua më ka ngelur pak hatri, le të themi, me Kiarën.